Mirë se erdhe. Çao bo, Betim. Po pse mure Betim të tu va? Tif drejshin të atë Këjt, këjt mikrofonina? Edhe kapla ta? Kaplin e veçit? Ska nevoja? Okej, okay, hajde. Një dy. Ta bëjnë, largëja qatë shishe më ndëj, mos me të ndonë fëtyrën. Bravo. E, o betë, që s'ne kines të qira, bë. E nisim me këngëtarin e parë, kush do na gëndoj pari, e lem, apo na e bagati, o artan, na bani ti kush, o ju, a unë do të mi po krejta? Po, po, vla, do të me fillu. Hapet! Ure hiteli, tling, tling. Ure i shargis, me gnu hat në zelman në gadris, bush dhe mo dhe i vazhe, bis. Pushtë e madhe. Vas i shlos, i kanë e desh nisht në më në los. E qëta shëmë e zjaj? Taki, hajde këto falët për të në i burë. Qa puna? Sa? Më këta? Hajde. Falem. Hajde. A më kjo t'jale? A, okej, më balë, hajde. Okej, Kevin tani ma bëni mu një... Po vjen me mu, apo vjen me mu, ne cak me shku. Apo vjen me mu, apo vjen me mu, apo vjen me mu, ne cak me shku. Apo vjen me mu, apo vjen me mu. Qako? Vasis pasitjes? Një dë. Rëj aty! Një dë, mi mbrëma, një dë, test, prova, prova, një dë, prova. Atëherë, mi mbrëma dhe prova dhe mi mbrëma. Vazhdojmë. Kanë më të në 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 shëqyr që u bom pak kushem. Betim ndroj pak baterijen. Valla ljub. Atë kom thonë më shkurt. Shumë falim derit. Veç pak pauzët të rahatuhet kameramani. He? Qështaj ljuq? Qa, kjo që shenjë, kjo që ake? He, po prit, ka vaqë, s'ka problem. A vazhdojmë? Okej, se kuptohet kur këtë gjona ndodhin. Kurse e këtyre për një muaj 34 milion. Ta luçkën, dhe e mërë t'kom. Oh,
Mbasi Bajram, ka me ik treni. Treni ik ti. Veç një sekund. Ta marojmë tani po veç një sekund. Po, ta ju lutna, na falni po ta kryjmë se edhe treni edhe aeroplani edhe a vazhdojmë? Hajde. Vazhdojmë këtu. Kur të më thuash Kevin, unë filloj. Si gjithmonë. Hajde vazhdojmë? Ja, i sekund. Okej, okay. Dorë të rëkitje. A, betim? Po? Mas rubrikës e i përcjellim. Shkojnë, po, hajt, hajt, hajt. Na fute. Ne. Ne. Ne, 2 3. Ej, edhe Demir, edhe jer, këngëtar, Luçka. Marën konga e parë, Demir, si t'ullit në karik. Mos prit një me dhonë shenja, nisja muzikës, edhe marën konga e parë, me njërën dyten, pam. Kush është i dyti këngëtar se di unë? Hajde, okry, hajde, ne, 2, 3. Po, hajde. Ne, 2, 3. Ndërkohë, ne... A, këni me ndru qipa ta, qa? Hajde. E, pa mundet me marrë dhe. Hajde. Falem dhe shumë, kushtrim. Ollu, ollu, ovla, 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 prit ta përmjene emrin. Edhe jërë.